4 ditë të fundit në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës, drejt Togës Shqiptare, kanë hyrë më tepër se 20.000 udhëtarë. Emigrantët, cilët jetojnë e punojnë në tokën helene, kanë zgjedhur të pushojnë në vendin mëm, në Shqipëri, teksa tregojnë se ky është një ritual i përvitshëm për ta. Kjo është pamja këtë mëngjes nga pika e kalimit kufitar të Kapshticës në juglindje të vendit. Emigrantët, cilët kthehen drejt vendlindjes për të festuar bashkë me familjarët e tyre. Vini çdo fund vit në festa në Shqipëri? Patjetër, patjetër. Kemi prindrit. Zuar vit në ri, një vit i mbar. Për të gjithë inshallah. E gjinjë pjerjes. Vini çdo vit për festa në fund vit, keni folur me familjarët tuaj? E bajmë surprizë. Për të gjithë shqiptarët të gëzuar të gjithë festat, kalofshin sa më mirë. Na thim. Sa ditë qëndroni? 10 ditë. Keni folur me familjarët si duken shmimet fund vit? Vitet jo, janë rritur çdo vend. Çdo vend janë rritur. Edhe atje kanë ashtu janë. Urimi për shqiptarët? Gëzuar vit në ri. Afërsia midis kufijve bën që jo vetëm emigrantët shqiptar, por edhe fqinjët grek të vizitojnë Korçën për festa. Jam nga Greqia dhe po shkoj për në Korçë, dua të rri një ditë atje. Vi shumë herë dhe më pëlqen vendi, të eci dhe të kaloj një ditë të qetë të bukur në Shqipëri. Numër të lartë hyrjesh ka patur edhe në pikën e kalimit kufitar të Qafthanës, e cila lidh Shqipërinë me Maqedoninë e Veriut, ku më tepër se 10.000 udhëtarë kanë hyrë drejt tokës shqiptare 4 ditët e fundit.